Romeo si Donaldi bëri veprimin e papritur ndaj Beatrixit, reagon mami këngëtares. Ai moment. Mbrëmjen e djeshme, Romeo Vesha i qëndroi shumë pak në shtëpinë më të famshme të momentit, pasi banorët arritën ta dallonin edhe pse shumë i ngjashëm me Donaldin. Ato pa ndryshim në sjelljen e tij duke vënë re se diçka nuk shkonte. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Më pas Beatrix po e shikonte me shumë çudi ndërsa ishte Angel e cila tha me zë të lartë që nuk është Donaldi. Ai e kërkonte që të ngrinte bluzën dhe të tregonte tatuazhin. Por në atë moment gjithçka u zbulua. Të gjithë filluan të përqafonin mes të qeshurave dhe gëzimit. Mes gjithë momenteve, ndoshta më i bukur ishte puthja në ball, kur takoi Beatrixin që dukej edhe si një konfirmim i raportit të saj me Donaldin. Ky moment është bërë viral në rrjet dhe kanë gjallur reagime të ndryshme nga të gjithë. Këtë gest emocionuese ka përkrahur edhe nëna e Beatrixit, Antigona, e cila përmes një postimi në rrjetet sociale duar trokiti këtë skenë. Ajo ka rishpërndar një instastory një video nga takimi i tyre ku shkruhet: "E dua shumë këtë moment", teksa e ka bërë tag edhe Romeos. Thank you.